Antonella i rikthehet edhe një herë me Vlanit. Nuk e di. Dramat e emisionit të dashuris vazhdojnë edhe jashtë, sidomos të trekëndshit që rrëmbeu vëmendjen maksimale sezonin e shkuar. Pasi mbaroi programi, me Vlani dhe Lediana nuk vazhduan më bashkë dhe sipas kësaj të fundit, një nga shkaqet ka qenë Antonella, e cila gjithmonë e ka mohuar këtë gjë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Madje herën e fundit në program, ajo është shprehur se nuk ka qenë ajo shkaktarja. Dysh konkurentët kanë treguar nëpër intervista të ndryshme si dhe në daljet e tyre herë pashershme se kanë patur raport të mirë miqësor. Në një video që po bëhet shumë virale, ku protagoniste kryesore është Antonella, ish konkurentja e sezonit të dytë, ka ironizuar me Vlanin. Ajo ka patur shumë takime me Vlanin, ku mund të themi, mbase edhe pëlqimi, por fakti që ai zgjodhi Ledianën para saj, bëri që ta merrte i natë. Nuk e di se çfarë pan syt, siç duket edhe nga pamja. Ajo është duke parë programin dhe më pas në pamje del me Vlani dhe thot: "Po, Mevli, po."